Jemi rikthyer, vijojmë jemi drejt për së drejti me Studio Live në këto momente në Report TV. Ka një lajm të fundit në Vlorë, ka nisur një aksion apo një operacion kundër rolave të fatit, e ndërsa bëhet për ndalimin e aktivitetit palishëm të tyre. Mësohet se ka disa të shoqëruar në polici, por për të marrë informacionin më të fundit me detaje, kam në një komunikim të drejt për drejt telefonik kolegun Armand Xhelili në këto momente. Armand, të përshëndes, ndalimi pak te ky aksion që ka ndërmarrë forcat e policisë në Vlorë. Po, përshëndetje, në fakt sikur se po e ndiqni edhe nëpërmjet fleshit të cilën po transmetojmë në Report TV, rreth 3 minuta më parë ka nisur një aksion, sekretari i policisë së Vlorës ka nisur një aksion në qytetin e Vlorës, në pas informacioneve të grupulluara për disa persona të cilët ushtronin aktivitetin e palishëm të lojërave të fatit. Në fakt kur një koordinim prej disa ditësh këtyre lojërave të fatit, ku dhe agjentët e komisariatit kanë mbajtur nën vëzhgim persona të cilët i frekuentonin këto me qëllim ndërhyrjen ditën e sotme. Është një operacion i është në vazhdim e tipër, deri në këto momente janë bllokuar 5 pika lojërash në qytetin e Vlorës, ndërkohë që janë shoqëruar disa persona në komisariatin e policisë së Vlorës. Vijon operacioni edhe në lagje të tjera të qytetit, pasi kundra ligjit ka patur disa persona të cilët e kanë ushtruar këtë aktivitet në periferi të qytetit të Vlorës, në lagja, por edhe në qëndën e bulevardin e qytetit të Vlorës. Ende është një operacion në vijim, pritet të ketë personat të tjerë të shoqëruar. Përsa i përket... Qëfar synohet, Armand, qëfar synohet me anë të këtyre aksioneve blic, apo me anë të këtyre operacioneve të beftat, befasishme, si në rrug, apo edhe në ambjente ku është mësuar, se ndodhen personat të cilët mund tjenë me precedent kriminal, apo që mund të përbojnë rezik për shoqërinë duke patur me vete dhe armë? Po, në fakt, isha duke të thënë negi që përveç se monitorimi të personave të cilët ushtronë aktivitetin e lojërave të fatit, policia ka mbajtur në vëzhgim dhe personat të cilët e kanë frekuentuar këtë. Në bazë të informacioneve të cilët disponohet për poshtë vënies të palishme të personave të cilët ushtronë aktivitetin e palishme të lojërave të fatit, ka patur edhe kontrole për të gjitha ata personat të cilët janë me rrezikshmëri të lartë në shoqëri, mund të jenë personat të cilët janë mbajtur në monitorim për një parkuar, dhe që mund jenë të kërkun nga policia, apo edhe personat të cilët i frekuentojnë këto. Si pasi burime të policisë Vlorës, janë konstatuar disa personat të cilët kanë qënë në kërkim, por që i kanë frekuentuar. Gjithë si nuk dinë se në të arrestuar një pjesa persona, por që policia i kanë bajtën në monitorim dhe ka pritur një ditë posaqme për të për të operacion. Pra është në kuadrët për ndalimit, ndo një vepre të mundshme kriminale, në rast se ajo mund të ndodhë duke marrë parasysh atentatet, ekzekutime dhe gjithçka tjetër ka ndodhur në një qytet si që është Vlora, dhe aq më tepër me një frekuentim akoma më të madh tashmë në sezonin turistik. Në fakt, Negi, edhe në takimin të cilët ka bërë drejtori i përgjithshëm i shtetit Arbilun e përmanda dhe ditën e djeshme, u ka tërhequr vëmendje sidomos drejtorive të drejtorisë të jugut dhe përfshirtu edhe drejtorinë e Vlorës. Këtë qënë tërhequr vëmendje kjo për shkak të ngjarjeve të fundit të cilët ka ndodhur në qytet dhe për shkak të pasbashkëmërisë asnjë prej ngjarjeve. Janë disa ngjarje të cilët ka ndodhur njëra pas tjetrës, por që nuk ka ende një autor. Në fakt, kanë qënë dy operacionet të cilë për ditën e djeshme dhe kjo që pëndodhë ditën e sotme. Edhe pse ditën e djeshme, në fakt, për një operacion i madhë, ku janë përqyrë forësat RENEA, agentët e civil të ardhën nga Tirana, forësat operacionale, forësat Shqiponje, por që ka rezultuar me arestimin e një personi i cili bërë atentat disa ditë më përpara me armë pajtje pa leje në brezë. Gjithë se si kjo është operacion i dytë, i organizuar nga komisariati policisë së Vlorës, janë shoqëruar disa persona, nuk dinë se ka ende të arrestuar, por që do të kemi të dhënat të tjera në një komunikim të më vonshëm. Patjetër, është një aksion në fakt i cili është përgatitur për në shumë qytete të vendit, të cilat janë konsideruar edhe si zona të rrezikshme ku regjistrohen dhe ngjarje kriminale, të paktën edhe gjatë periudhës së fundit.